Sepi erdi e dirama me kriminele. Me cilët kriminele erdha unë? Me cilët kriminele erdha unë? Me cilët? Ne me cilët kriminele erdha unë? Me cilët kriminele erdha unë? Me cilët? Asnjë nga ata individ nuk ka asnjë lloj lidhje me Partinë Socialiste. Asnjë. Asnjë nga ata individ nuk ka asnjë lloj lidhje me Partinë Socialiste. Asnjë. Kryeministri Edi Rama ishte sot në Elbasan për të prezantuar kandidatët për deputet për programin e Partisë Socialiste për 25 prillin. Takimi vjen pak ditë pas incidenteve që shoqëruan ditën e verës në këtë qytet. Në vend të fliste për bandat që dolën hapur në krah të tij dhe dhunuan qytetarët, si dhe për klimën e terrorit që është mbjell në Elbasan nga Partia Socialiste, kryeministri foli vetëm për kundërshtarët. Ishte në Elbasan për të folur për programin, por në vend të premtimeve lëshoi një sër akuzash ndaj opozitës. Kryeministri përmendi me radhë emrat e drejtuesve, duke nisur nga Lulzim Basha, Monika Kryemadhi, Agron Duka, Shpëtimi Drizi, Nard Ndoka dhe deri te kandidatët që garojnë në qarqe të veçanta. Me sulme personale dhe me fyrje, kreu qeverisë u mundua të bëjë një krahasim mes qeverisjes së tij dhe modelit të opozitës. Duke e quajtur veten si njëri të pagabueshëm dhe që ka bërë reforma të mëdha, kryeministri po mundohet të trajtojë opozitën si një përfaqësi politike që nuk meriton të vinë në pushtet. Të gjithë aksionin opozitar, ai e përgjithson në disa mëkate që sipas tij, drejtuesit e opozitës kanë bërë kur ishin dikur në pushtet. Ndërkohë logjika e kryeministrit kundër opozitës ka një problem të madh politike dhe morale. Për mëkatet që ka bërë dikur në qeverisje, për premtimet që nuk i kanë mbajtur apo problemet që mund të ketë krijuar, opozita dhe të gjithë partitë e saj e kanë paguar faturën. Dhe fatura është qëndrimi 8 vite në opozitë. Kjo periudhë ka shërbyer opozitës për t'u vetpastruar e për të ndryshuar dhe të paraqitur një program më të mirë, sepse kjo është ajo që ndodh në çdo cep të botës. E ndërsa problemi moral që ka Edi Rama në këtë krahasim është se këto 8 vite nuk ka qenë qeverisja më e mirë e vendit. Në këto 8 vite nuk ka sjell as zhvillim dhe as përmirësim të vendit. Madje përkundrazi, 8 vitet e Edi Ramës janë regresi më i madh institucional që ka pasur Shqipëria që pas rënies së komunizmit. E kur flet për apozimet e opozitës dikur në qeveri, Edi Rama duhet të ketë parasysh edhe një fakt publik. Pjesa e opozitarëve më të akuzuar dhe më të përfolur janë sot në krah të tij. Kryeministri nuk mund të sulmoj dot opozitën për keqëvrisje, kur ish ministrat e saj më problematik, janë në kratë e Edi Ramës si kandidat për deputet në listat e Partisë Socialiste. Akuzat e Edi Ramës sot në Elbasan janë një fyrje ndaj qytetarve. Kryeministri shkoi në qyteti ku bandat që rranë qytetarët ende nuk janë ndaluar nga policia. Persona me precedent penal dhe të kërkuar nga drejtësia u shfaqën në kratë Ramës si banda që do të vjedh votat për Partinë Socialiste. Asnjë kryeministër më parë nuk është përfshirë në kaq shumë zullume dhe nuk ka pasur bodyguard kriminal. Vetëm Edi Rama e pati këtë kurajo në Elbasan. Në vend të flas për krimin që ka kapur sot Partinë Socialiste, kryeministri shfaqet kudo vetëm duke shardhe, duke mallkuar opozitën. Në Partinë Socialiste të gjithë kanë humbur logjikën dhe nuk kthehen dot në realitet për të distancuar nga mërzia dhe bashkëtesa me krimin. E për fat të keq, shfaqje të tilla si kjo e Elbasanit me kryeministrin që vetëm shan opozitën do t'i durojmë deri më datën 25 prill, kur do të jetë edhe fundi politik i tyre.